Mesa duket edhe këtë sezon, pishina e qytetit Taq Dafa nuk do t'jetë gati, duke dëshmuar interesin e pakët që strukturat shtetërore, qofshin këto lokale apo qendrore, kanë për zhvillimin e sportit. Ky impiant sportiv, dikur emblem për qytetin, prej vitesh nuk një asnjë investim nga shteti, duke degraduar në një ambient që vetëm me sportin dhe kulturën qytetare nuk mund të ketë lidhje. Zhurmën dhe brohoritjet e dikurshme të sportdashësve sot e ka zëvendësuar kori i bretkosave, si për të treguar mbretërimin e kësaj specie në këtë impiant sportiv të haruar nga pushteti. Aktivitetet lokale dhe kombëtare të notit transferohen Gjetiu, madje edhe me kilometra larg Durrësit, këtij qyteti sportdashës dhe me një traditë të shkëlqyer në këtë sport. Është folur jo pak për strategji të reja për zhvillimin e sportit në Shqipëri, por kjo pishinë e ka të ndisur në këtë gjendje flet qartë për projekte zhvillimi haruar në sirtarët e zyrave të pushtetit. Koha dikton një tjetër vizion zhvillimi për sportin, duke kthyer sportin në prioritetet parsore të pushtetit lokal për t'i dhënë vendin dhe dinjitetin e munguar sportit dhe sportistëve.